Pse Perëndia e krijoi njeriu? Nuk e di çfarë ju besoni që pse Perëndia ju ka krijuar juve, apo njeriu në tërësi. Thjesht që nuk kishte çfarë bënte Perëndia dhe tha, nuk është keq ta, le të bëjmë një univers ta, le të krijojmë dhe njeriu. Apo na krijoi sepse kishte nevojë për ne. Apo na krijoi për të ndier më mirë Perëndia. Apo na krijoi neve sepse donte të kishte krijesa që do ta donin Perëndin. Pra Perëndia kishte nevojë për diçka. Kur Perëndia në fakt shkroi ose më thak kur Perëndia na dha në librin e zbulesës, librin e Zanafillës përmes Mojsiut, populli i tij në fakt banonte në Egjipt dhe egjiptasit besonin në fakt në shumë perëndi dhe në atë kohë njihej një pik i njohur që njihet me emrin e piku i Atrahasis, nuk e di sa jeni të familiarizuar me këtë pik, por sipas këtij piku, perëndit ziheshin me njëra tjetrën dhe kishin probleme të mëdha. Dhe një ndër problemet që ato kishin është që ato duhet punonin vazhdimisht, ziheshin kujt takon puna edhe ziheshin për problemet të ndryshme që hasin të puna. Kështu që ata vendosën që të krijonin njeriu, që njeriu të bënte punën, edhe në një farë mënyre perëndit do të pushonin. Pra edhe një flasin sipas e pikut të Atrahasis, pra egjiptasit besonin në shumë perëndi dhe një ndër pikët e njohur ishte pikërisht ky pik. Por çfarë ndodhi më tutje, sipas këtij piku? Por njerëzit filluan të shtoheshin dhe ata mbushën tokën dhe kjo përbënte problem të madh për perëndit, sepse njerëzit bënin shumë zhurmë. Pra u prishën qetësinë dhe rehatin perëndive. Tani nëse ishte më përpara që perëndit kishin problem që ata duhet punonin, edhe ziheshin me njerëzit. Tani problemi i tyre ishin njerëzit, zhurma e njerëzve që po prishte qetësinë, kështu që perëndit vendosin që ta shkatronin njeriu me përndyrje, sepse perëndit edhe një herë ishin irrituar me njerëzit. Tani çështja e origjinës është një nga çështjet që ka intriguar njerëzimin që në fillimin e tij, gjatë gjithë historisë së tij. Tani, nëse ne e dimë se nga vim, ne në mënyrë instiktive ne e dimë se kush jemi apo kush jam unë. Çfarë do të thotë që jemi njerëz? A jemi në fund fare një aksident i historisë, pra thjesht rastësisht ndodhi që gjërat erdhën si erdhën dhe ne u krijuam si univers, edhe jeta në një farë mënyrë nisi, jeta nuk ka kuptim fare, por ne duhet përpiqemi në çdo lloj mënyre që t'i japim kuptim jetës. Fakt, një pyetje me vend që ne në fakt nuk e mendojmë shumë, një pyetje me vend që ja vlen ta bëjmë. Nuk e di sa prej atyre që besojnë që nuk ka perëndi, në fakt e çojnë shumë në përmend këtë gjë, por sipas shkencës, ne jemi thjesht një kafshë me një tru shumë të zhvilluar. Rastësisht ne truri jonë u zhvillua më shumë se sa truri çdo kafshë tjetër. A jemi ne, siç thot e piku i Atrahasit? A jemi ne thjesht fuqi punëtore e dobishme për hynit? Tani sigurisht që në këtë kohë në cilën ne jetojmë ka mbase pak njerëz ose mbase as pak që besojnë në një pikë të tillë, pra që njeriu perëndit e krijuan në mënyrë që ata të mos lodheshin dhe ata të mos ziheshin njëri tjetrin, mbase nuk ka njerëz që besojnë këtë gjë. Por kur Mojsiu edhe një herë shkroi Zanafillën 1, njerëzit pikërisht këtë gjë besonin. Pikërisht këtë e pik. Po flasin për egjiptasit mes të cilëve banonte populli perëndis. Zanafilla edhe një herë çfarë duhet kuptojmë, ne pra po studiojmë librin e Zanafillës, do studiojmë librin e Zanafillës. Zanafilla nuk është shkruar në mënyrë domosdoshme për të kundërshtuar në fakt ateizmin materialist të kohës moderne në cilën ne jetojmë, megjithatë sigurisht që i jep përgjigje materializmit ateist. Libri i Zanafillës sigurisht që i jep përgjigje Darwinit
dhe evolucionit dhe në vetvete tërë botës më realiste. Do të shikojmë si. Por në vetvete duhet kuptojmë që libri i Zanafillës nuk është shkruar për këtë qëllim. Libri i Zanafillës është drejtuar kombit të Izraelit, popullit të Perëndisë, që Izraeli nuk beson një perëndi fisnore, pra thjesht një perëndi, siç besojnë të gjithë perënditë e tjerë, por ai është në fakt Perëndia i gjithë universit, ai është krijuesi dhe në fakt nga kapitulli 12 deri në fund ne shikojmë se si Perëndia zgjedh Abrahamin dhe fillon të na tregojë në gjithë planin e shpëngimit të tij për gjithë botën. Dhe ky Perëndi që na zbulohet neve përmes Izraelit është Perëndia i gjithë universit dhe te Zanafilla 12:3 Perëndia i thot Abrahamit te ti do të jenë të bekuar tërë familjet e tokës. Të gjithë do të Zanafilla në tërësi, por në mënyrë të veçantë kapitujt e parë na tregojnë edhe pse bota ndodhet në këtë gjendje që është sot. Pra nuk e di, bëni pyetjen vetes ju, ne ndeshim me një botë që nuk është, gjithë ne jemi dakord që bota nuk është ashtu siç duhet të jetë, apo jo. Por pse bota është në këtë gjendje? Pse Perëndia duhet të thrasë dhe të shpëtojë një popull, pra pikërisht popullin e Izraelit? Pse është prishur marrëdhënia e Perëndisë me njeriu? Dhe pse bota që Perëndia krijoi që një botë që ishte e mirë, nga një perëndi i mirë, është edhe një herë në një rrëmuj dhe në një kaos të tillë. Çfarë ndodh me botën? A do të jetë gjithmonë kështu? Bota? Libri i Zanafillës në fakt nuk fillon me njeriu. Libri i Zanafillës në fakt fillon me Perëndin, që i thret njerëzit në një marrëdhënie me veten e tij. Libri i Zanafillës që ne po studiojmë është që ne përmes tij të njohim Perëndin, të njohim arsyen pse ai na ka krijuar në mënyrë që ne t'i shërbejmë atij më mirë për lavdinë e tij. Edhe në fakt, më lejon një nga arsyet që unë mendova që ishte mirë që ne studionim librin e Zanafillës është që dashje pa dashje ne jemi rritur në ateizëm. Pavarësisht se ne themi që besojmë që ka një Perëndi, por shpeshherë në bisedat që unë bëj me njerëzit, por edhe me besimtarë, megjithëse besojnë si një ide që ka një Perëndi, mënyra se si jetojnë krejtësisht si ateist, edhe besimtarë. Edhe arsye besoj që dashje pa dashje, fjala e Perëndisë nuk ka filtruar në mendje dhe në zemrat e tyre se kush është Perëndia dhe çfarë do thotë realisht të besosh tek Perëndia. Unë shpresoj në fakt lutem që libri i Zanafillës do na shërbejë sa do pak neve për rritjen tonë, në marrëdhënien tonë me Perëndin dhe fjalën e tij dhe në mënyrë që ne të jetojmë një mënyrë për cilën ai na ka krijuar dhe për cilën ai na ka shpëtuar. Në fakt le të hapim Biblën te Zanafilla kapitulli 1 dhe le lexojmë në fakt vargjet 1 deri në 2. Dhe pra sot do të shikojmë vetëm vargjet 1 deri në 2. Dhe pasi të lexojmë do lutemi së bashku që Zoti të na flasë përmes tij, përmes saj, përmes fjalës së tij. Në fillim Perëndia krijoi qiellin dhe tokën. Toka ishte pa trajt, e zbrazët dhe errësira mbulonte sipërfaqen e humnerës. Dhe fryma e Perëndisë lëvizte mbi sipërfaqen e ujërave. Dhe lutemi së bashku shkurtimisht që Zoti na flasë përmes fjalës së tij. Pa dashur qellor, ne vim përpara teje përmes Krishtit. Si bitë tu, pa të lutem na fol sot përmes fjalës tënde. Në ndihmozët të shikojmë ty përmes fjalës tënde siç ti je në të vërtetë. Në mënyrë Zot që besimi ynë të jetë vetëm tek ti, fjala jote, dhe ne të ecim në bindje ndaj teje, shërbimin tënd për lavdinë tënde. O Zot, na fol përmes saj. Lutemi në emrin e shmuar të Birit të dashur. Amen. Tani nëse origjina, pra flasim për origjinën. Nëse origjina i përgjigjet pikërisht pyetjeve të rëndësishme që kanë bëjnë me identitetin dhe qëllimin, atëherë dy vargjet e para, në fakt që ne do shikojmë sot, përmbledhin vetë qëllimin e botës, pra pse janë krijuar të gjitha gjërat që janë krijuar, pse jemi krijuar ne. Bota ekziston sepse Perëndia e ka krijuar dhe nëse Perëndia e ka krijuar, qëllimi që ka bota, qëllimi që ne kemi është qëllimi për cilën Perëndia na ka krijuar dhe ne nuk mund të kemi asnjë qëllim tjetër përveç atij qëllimi për cilën ne jemi krijuar, edhe bota për cilën është krijuar. Në fakt, mesazhi që ne do të shikojmë sot është ky. Perëndia vetëm ka ekzistuar dhe
ka qenë gjithmonë personal. Dhe ai vetëm ka krijuar çdo gjë nga asgjëja për të shfaqur bukurinë dhe plotësinë e tij. Prandaj, Perëndia vetëm është i denjë për adhurim. Nga i gjithë krijimi, sidomos prej nesh që jemi krijuar në shëmbëlltyrën e tij. Edhe në fakt do të shikojmë dy fakte themelore, në lidhje me Perëndin dhe lidhje me krijimin e tij. Pra dy fakte themelore në lidhje me Perëndin dhe me krijimin e tij. Le të shikojmë së pari. Perëndia vetëm ka ekzistuar gjithmonë. Edhe në fakt e shikojmë në fillim Perëndia në vargun 1:1. Edhe ne shikojmë qartë që krijimi ka fillim, por Perëndia nuk ka fillim, ai ekziston para fillimit dhe ai krijon çdo gjë. Vargu 1 edhe një herë na kthen vëmendjen tek 4, domethënë tek 7 fjalët më të rëndësishme që i gjejmë në hebraisht edhe madje edhe në shqip janë 7 fjalë. Dhe ato përcaktojnë me njëherë Perëndin si të ndryshëm nga të gjitha konceptet që njerëzore apo çfarëdo lloj koncepti që ekziston për Perëndin. Le të mendojmë për një moment si ata që nuk besojnë që i ka një Perëndi. Pra, le ta mendojmë këtë gjë për një moment. Mendoni bashkë me mua. Pra, le të supozojmë që nuk ka një krijues. Çfarë do të thotë kjo? Do thotë që ose gjithçka ka ekzistuar, ose pra që është vetë ekzistente, ose Perëndia është ai që ka ekzistuar për gjithmonë. Por le të mendojmë për pak një moment. Nëse besojmë se nuk ka një krijues, pse ekziston ndonjë gjë? Nëse besoj se kjo karrike për shembull apo kjo diçka ekziston, pse ekziston ajo? Pra si erdhi në ekzistencë? Pse ekzistojnë gjërat? Pse ekzistojmë ne, në fakt, nëse nuk ka krijues? Pra, le ta mendojmë në këtë mënyrë. Një profesor i njohur filozofisë në Universitetin e Oxfordit, në librin e tij me 204 faqe, pra i duhen 204 faqe për të arritur në një përfundim që në fakt është mjaft interesant. Pse ka diçka në vend të asgjës? Dhe ai nxjerr përfundimin. Po, duhet kishte diçka. Pra, duhet kishte diçka. Ka diçka sepse duhet kishte diçka. Në fakt duket shumë geniale. Pra, ideja është këtu që atij duket më e besueshme që ekziston një univers, pra vetë ekzistues, sesa një Perëndi vetë ekzistues. Pra, dëgjoni se çfarë po thotë? Sipas kësaj teorie, diçka ekziston vetë në natyrën sepse duhet ekzistoj dhe nuk ka një Perëndi që e ka krijuar këtë gjë. Por pse? Pra vetë fakti që pjesa më e madhe edhe një universit nuk ka fare të kuptuar, pra universi nuk është se ka ndonjë të kuptuar që ta pyesim universin, okay, kush të krijoi? Pra universi është pa jetë, duket më shumë se na tregon historinë e madhështisë së njërit që e ka bërë, se sa si thua, mund themi që universi ekziston thjesht vetë. Në fakt si ora, shikoni një orë. Kur shikoni një orë që është bërë në një mënyrë të mrekullueshme, ora tregon në fakt që ka dikush që e ka bërë. Në njëjtën mënyrë edhe universi, mënyra se si ai është ndërtuar, në tregon që ka një krijues. Pra edhe një herë, a nuk duket një univers pa jetë, një kandidat më pak i mundshëm të jetë në gjendje të mbajë vetveten në ekzistencë se sa ta mbajë Perëndia që është i përjetshëm, i pafund, personal, inteligjent, i dashur dhe i gjithditur? Për shembull, mendoni për kohën. Mbandje, në këtë kohë, pjesa më e madhe e shkencëtarëve pranojnë që koha ka një fillim. Pra gjërat kanë një fillim. Disi hapësira dhe koha janë të lidhura me njëra tjetrën. Diçka që ekziston është lidhur gjithmonë me një kohë të caktuar kur ka filluar të ekzistojë. Përndryshe nuk mund të ekzistojë. Por si mund të shkaktojë fillimin e vetes, se vetë një gjë e caktuar që ekziston në një kohë të caktuar?
edhe vetmja mundësi që është e mundshme është që vetëm një qenje që është jashtë kohës, pra që nuk varet nga koha, një qenje që jo vetëm ka qenë aty që nga fillimi, por që ka shkaktuar fillimin, që ka krijuar të gjitha gjërat, është në gjendje, është e mundshme që vetëm ai që nuk ka fillim dhe nuk ka fund, ai që nuk është varur nga koha, nga hapësira, vetëm ai mund ta sillte në ekzistencë. Përsëri një ndër prej filozofët ateist më të flaktë të shekullit 20, edhe është një Anthony Flew, ai ka shkruar një libër kohët e fundit për në vitet 2000, pra ky filozof ka vdekur. Edhe në librin e tij, në kohën e fundit, ai arrin të, domethënë Perëndia zbulon të vërtetën në lidhje me veten e tij dhe ai shpjegon në librin e tij që ka një Perëndi dhe një nga mënyrat se si na tregon se një nga mënyrat se si besimi te ateizmi u grye. Dhe dëgjoni se çfarë thotë ai. Nëse universi kishte një fillim, një pyetje krejtësisht e arsyeshme, pothuajse e pashmangshme është se çfarë shkaktoi këtë fillim. Ai thotë unë e pranova që besimtarët, pra në atë moment vetë ai nuk ishte besimtar, thotë mund të mirëpresin në mënyrë të arsyeshme krijimin e universit nga një shpërthim i madh që tenton të konfirmojë besimin e tyre paraprak që në fillim universi u krijua pra nga Perëndia. Pra nëse ka një univers që filloi në një kohë, duhet të jetë patjetër dikush që e ka krijuar. Bibla tani më lejon të them këtë gjë që Bibla nuk përpiqet të argumentojë për ekzistencën e Perëndisë. Pra nuk përpiqet të na bindë që ka një Perëndi. Por më tepër, që në thënien e parë të Biblës, që sa kemi parë në Zanafilla 1:1, ekzistencën e Perëndisë paraqitet si parimi i parë, si gjëja fillestare e të gjitha gjërat. Në fillim thot Perëndia, dhe pastaj vjen çdo gjë tjetër. Tani duhet të kuptojmë këtë gjë që pa Perëndin nuk ka inteligjencë, pa Perëndin nuk ka argument, pa Perëndin nuk ka konkluzione, ai është shkaku në fakt i të gjitha gjërave. A mund të supozojmë që diçka përveç Perëndisë është vetë ekzistues? Pra diçka tjetër është vetë ekzistuese përveç Perëndisë. Si mund të ketë inteligjencë, si mund të ketë njohuri, si mund të ketë krijim që të ekzistojë pa pasur një burim që është krijuesi? Pra është e pamundur. Kështu që nëse ju jeni në dyshime në lidhje me ekzistencën e Perëndisë, merrni dhe hapni Biblën fjalën e Perëndisë. Dhe aty do të prezantoheni me këtë Perëndi që është tepër personal, tepër i mrekullueshëm, një Perëndi i pafundëm, që s'e nxën as qiejt e qiejve, që një Perëndi që është i mrekullueshëm. Ndërsa lexojmë se kush është ai dhe çfarë ai ka bërë, do të zbuloni edhe një herë që gjithçka që ai ka bërë është e tij, toka dhe gjithçka që është në të, dhe gjithçka është e tij dhe përket atij. Dhe është krejt ndryshe nga ai vetë. Pra, kemi parë edhe një herë që Perëndia vetëm ka ekzistuar gjithmonë. Ai nuk ka fillim, ai ekziston para fillimit dhe krijon çdo gjë. Dhe së dyti do të shikojmë që pra në lidhje me të vërtetën e parë në lidhje me Perëndin, që Perëndia është i vetë-mjaftueshëm. Çfarë do të thonë kjo? A krijoi Perëndia universin sepse kishte nevojë për universin? A na krijoi neve Perëndia sepse kishte nevojë për ne? Jo. Perëndia nuk kishte nevojë as për krijimin dhe as për krijesat dhe as për njeriu. Një gjë është krejtësisht ndryshe, çfarë ne shikojmë në këtë dokumentim të krijimit që bën Perëndia, ndryshe nga epiku i egjiptasve, që ky Perëndi nuk ka ndonjë problem për të zgjidhur. Ky Perëndi nuk është se është lodhur nga puna. Ai nuk lodhet asnjëherë. Ai nuk krijon sepse ndihet i vetëm. Në fakt në vargun 2 Perëndia paraqitet në kontrast me krijimin. Edhe vini re në vargun si 1, edhe vargun 2, por në mënyrë që në vargun 2 Perëndia ka bërë botën si. Perëndia ka krijuar gjithçka nga asgjëja, thotë në vargun 1, por megjithatë, shikojmë në vargun 2 që bota është e papërfunduar, është pa trajt, është bosh, errësirë. Pse? Sepse Perëndia akoma nuk ka përfunduar në krijimin e asaj çfarë ai ka bërë, derisa ta sjellë në trajtën përfundimtare të përsosur, në formën e përsosur në cilën ai synon. Perëndia nuk po lufton pra me ndonjë problem. Perëndia nuk krijoi gjërat ndonjëherë për komoditet, as sepse nuk as që të ndjehej mirë apo nuk ndjehej mirë. Pra ne duhet dëgjoni pak më, lutem. Ne duhet kuptojmë që Perëndia nuk ka nevojë për ne. Perëndia nuk ka nevojë për ju. Perëndia nuk ka nevojë për mua.
Perëndia nuk ka nevojë për asgjë dhe për askënd. Ne duhet të mendojmë pra pikërisht në këtë mënyrë për Perëndin, që ai nuk ka nevojë për ne, sikur ne bëjmë ndonjë ndryshim tek Perëndia. Perëndia nuk ka nevojë për asgjë dhe për askënd, në fakt, gjithçka varet prej tij. Ne varemi krejtësisht prej Perëndis. Kjo duhet ndryshojë në fakt mënyrën se si ne jetojmë. Edhe mënyrën se si ne shikojmë gjithçka në lidhje me Perëndin. Ne nuk i shërbejmë atij sepse Perëndia është i paplot, apo i shtojmë diçka Perëndis. Ne i shërbejmë atij sepse duke i shërbyer atij, ne në fakt gjejmë plotësinë tonë. Ne pse e duam ne Perëndin? Sepse Perëndia ka nevojë që ne ta duam atë? Jo. Në fakt Perëndia nuk ka nevojë që ne ta duam atë. Por e vërteta është që nëse ne nuk duam Perëndin, ne do t'ja japim dashurinë tonë një tjetrit. Dashuri që në fakt e meriton vetëm ai, dhe kështu që jetët tona do të vijen në fakt kundër atij, dhe ata që humbasin jemi ne në fakt që në fakt kemi hedhur poshtë burimin e vetëm të dashurisë dhe ne jemi pa të vetëm dhe të pa dashur. Pra Perëndia nuk është është i vetmuar, Perëndia ka nevojë për dashuri, Perëndia ka nevojë për neve, asgjë tillë. Perëndia është i përsosur. Perëndia i pandryshueshëm. Kjo duhet ndryshojë të kuptuarit tonë edhe në lidhje me ne si kishë. Ne nuk jemi një organizat njerëzore që përpiqemi të bëjmë gjërat sa më të mrekullueshme, që në shërbesat e kishës të ketë çaj, të ketë kafe, të ketë sa më shumë ushqim, të ketë sa më shumë muzikë të mrekullueshme, në kishë të ketë sa më sallë të bukur, kitara, piano, instrumente, gjëra pafund që mbase Perëndia do të vitë marrë pjesë, dhe mbase dhe ne do të marrim pjesë sepse ne kemi nevojë për këtë. Jo, ne kemi ardhur të njohim Perëndin e përjetshëm, Perëndin që është dashuri, dhe ne çdo herë që ne mblidhemi për të ngurajuar njëri tjetrin, për të afruar gjithmonë më shumë dhe për të pasur atë vazhdimisht në qendër të jetës tonë. Është ai që na mban neve. Edhe asnjë gjë nga këto tjera. Perëndia ka qenë edhe një herë gjithmonë. Ne nuk mund t'i shtojmë atij, nuk mund t'i heqim dot atij, por ne jemi ftuar faktikisht përmes birit të tij, përmes atë që ai ka dërguar, që të njohim Perëndin dhe ta duam ne atë. Pra kjo është e rëndësishme të kuptojmë pra në pikën e parë, lidhje me Perëndin. Perëndia vetëm ka ekzistuar gjithmonë. Dhe së dyti, pyetja që shtrohet është kjo. Si është e mundur që Perëndia i dashur nuk është ndjeri vetëm nëse nuk do të kishte zgjedhur krijonte qenjë të dashura? Prandaj, çfarë ka bërë Perëndia përjetësisht do të pyetni ju? Si më thon? Para se të krijonte Perëndia çdo gjë, a është Perëndia i vetë? Është krijim. Do shkoj. A është Perëndia i vetë? Jo. Pse? Perëndia vetëm ka qenë gjithmonë personale, dhe shikojmë në vargun 2. Dhe do shohim dy gjëra themelore, dy gjëra kryesore. Perëndia ka pasur gjithmonë një frymë dhe një fjalë, dhe gjithashtu shikojmë në vargun 2, përshkrimi i frymës së Perëndisë përsëri është në kontrast me gjendjen e krijimit pa formë. Le të shikojmë këto dy dyja. Çfarë? Teksti na thot neve që në vargun 2 shfaqet fryma e shenjtë thotë që fluturon në të gjithë ujërat dhe pastaj shikojmë që Perëndia flet dhe krijon çdo gjë. Pra, Perëndia edhe një herë, përpara se të krijonte qiejt dhe përpara se të krijonte ndonjë gjë, Perëndia ka pasur edhe frymën, edhe fjalën. Dhe përshkrimi në fakt që na bëhet, shikoni në mënyrë të veçantë në vargun 2, përshkrimi që na jepet në Perëndin frymën e shenjtë, në fakt është interesant. Si ishte bota? Bota ishte pa trajt, ishte e zbrazët, pa formë dhe e pa mbushur dhe kishte errësirë. Errësira thotë mbulonte thellësinë. Kjo do thotë që ishte në atë errësirën që është mbi kaosin fillestar. Nuk mund të ketë edhe një gjë më shumë pa trajt dhe më shumë pa formë dhe më shumë se sa kaq shfaqojmë këtu. Krijimi gjendet në një gjendje si thua pasive, duke mos qenë në gjendje të marrë formë.
Pra gjithçka pritet nga fryma e shenjtë që do të jepte trajt mas ditës parë, dytë, dhe gjithë derisa vjen në atë gjendjen e përsosur. Por fryma, edhe një herë, në kontrast me këtë, që në një univers që është pa trajt, pa formë errët, gjithçka është fryma është krejtësisht e kundërt. Edhe ujërat që referohen prapë këtu referohet simbolit të kaosit total. Do shikojmë më vonë te Zanafilla 7:11. Megjithatë, në mes të këtij kaosit të trafish që përshkruhet në vargun 2, fryma e Perëndisë është ai që fluturon. Dhe ta dikush thotë, më thotë, për çfarë po flet këtu për fluturon? Nuk e ka fjalën fjalë për fjalë, fluturon, pra sikur fryma e shenjtë ishte një fantazm që çarkullonte nëpër ujëra. Jo, ideja e fluturimit është që ai është gati. Pra është në fakt kjo fjalë diku tjetër është përkthyer si një të thënë një pul që ka ato zogjt e vetë që mban në kontrollin e plot. Pra ideja këtu është një herë mungojnë fjalët, do të thonë për përshkruash Perëndin e pafundme me fjalë njerëzore është e vështirë, po ideja këtu që është që fryma e shenjtë është gati duke pritur veprimin e madh të dashurisë së Perëndisë, të krijimit të gjithçka e të sjelljes çdo gjë në ekzistencë. Pra këtë patrëshmëri Perëndia do ta sjellë në trajt, këtë boshllok do ta sjellë në plotësi, siç e shikojmë në javën tjetër që sjell tek përfundimi. Fryma është krejtësisht e gjallë nga fillimi. Çdo gjë është pa jetë. Në fakt, perëndit që ata besonin që Perëndia hënës e dielli gjithçka, janë gjithçka që vijnë në ekzistencë nga Perëndia dhe janë pa jetë, pa Perëndin. Çdo gjë varet nga Perëndia. Perëndia ka dërguar frymën e tij në vargun 2. Dhe vargun 3 ai do të dërgoj fjalën e tij dhe Perëndia thuhet tha dhe çdo gjë erdhi nëse Perëndia tha u bë, Perëndia tha u bë. Perëndia nuk ka qenë asnjëherë pa frymën e tij dhe asnjëherë pa fjalën e tij. Disa kanë sugjeruar që doktrina e Trinitetit është një shpikje e kishës disa qindra vjet më vonë mbas Krishtit. Por është një supozim krejtësisht i gabuar. Pse? Ne shikojmë këtu të kundërtën që Triniteti është zbuluar nga vetë Perëndia mijëra vjet përpara se të vinte Jezusi. Dhe shikoni madje edhe fjala që është në vargun 1 është fjala Elohim. Fjala Elohim në hebraisht është në shumës, por ama shikoni nuk thot Perëndit krijuan, thot Perëndia krijoi, që është në njëjës. Të thotë që kemi një pluralitet në një. Pra Perëndia është një, megjithatë është më shumë se sa një. Pra një qenje në 3 persona, një qenje e vetme po 3 persona. Perëndia ka pasur gjithmonë edhe një herë edhe fjalën, ka pasur edhe frymën e tij të shenjtë. Në fakt, te Kolosianëve kapitulli 1, vargjet 15 dhe 16 apostulli Paul shkruan kështu: ai për Krishtin është shëmbëlltyra e Perëndisë së padukshëm, i paralindur i çdo krijese, sepse në të u krijuan të gjitha gjërat, ato që janë në qiell, ato që mbi dhe, gjërat që janë gjërat që duken dhe ato që nuk duken, fronat, zotërimet, principatat dhe pushtetet. Të gjitha gjërat janë krijuar në anë të tij dhe në lidhje me të. Pra, apostulli Gjon na tregon që Jezusi është ose ishte në krijim, po ai sa ishte Ati dhe po ai sa ishte edhe fryma e shenjtë. Dhe kjo ka rrjedhime tepër të mëdha për ne si besimtarë. Çfarë do thotë kjo për ne? Duhet kuptojmë që Perëndia është një Perëndi personal. Dhe vetëm Perëndia është një Perëndi personal. Perëndia është Perëndia që ka pasur përjetësisht një marrëdhënie të përjetshme personale. Perëndia ka qenë përjetësisht Atë, Bir dhe Frymën e Shenjtë. Ati duke dashur në mënyrë të vazhdueshme Birin dhe Frymën e Shenjtë. Biri duke dashur gjithmonë Atin dhe Frymën e Shenjtë, dhe Fryma e Shenjtë duke dashur gjithmonë Atin dhe duke dashur gjithmonë Birin. Perëndia ka qenë në një gjendje të dashurie të përjetshme, sepse Perëndia është personal, është një qenje, por në 3 persona, Atë, Bir dhe Frymë e Shenjtë. Pra, ajo gjë tjetër që ne duhet kuptojmë është që në botë flitet për fetë monoteiste si islamizmi apo dhe perënditë të tjera. Por me lejoni që them diçka. Perëndia që krijoi botën është tërësisht personal. Atë, Bir dhe Frymë e Shenjtë. Perëndia i islamizmit nuk është perëndia i Biblës, qëra fjalë. Ai është gjithmonë, ka qenë gjithmonë, dhe do të jetë gjithmonë, Atë, Bir dhe Frymë e Shenjtë. Dhe kush nuk e njeh Perëndin si Atë, Bir dhe Frymë e Shenjtë, në mënyrë të tmerrshme, ka nevojë për Jezu Krishtin që të njohë Perëndin. Perëndia e Biblës nuk është perëndia e Islamit. Dhe as e kundërta.
Perëndia nuk është nga ana tjetër se luan me ne, sikur bën marrëdhënie me ne dhe sikur Perëndia është si thosh personal. Perëndia është personal. Krejtësisht personal. Dhe ne vetëm përmes Perëndisë në fakt kuptojmë dhe njohim dashurinë. Sepse ajo është burimi i dashurisë. Në fakt ne nuk mund ta njohim çfarë është dashuria nëse nuk njohim Perëndin. Perëndia është dashuri, thuhet e para Gjonit kapitulli 4, vargu 7. Pra, ai çfarë ne duhet të kuptojmë tjetër është që ne do të kuptojmë më shumë në lidhje me më vonë, kur shikojmë njeriu në kopshte dhe më tu do shikojmë më shumë në lidhje me komunitetin ton si të krishterë. Por mendoni pak për një sekondë, edhe në këtë moment, çfarë do të thotë që Perëndia është trini, përjetësisht trini në një dashuri të përjetshme me njëri tjetrin. Por kur mendojmë këtë, kush është Perëndia, një qenie e përjetshme që ka dashur, ne duhet shohim rëndësinë e madhe të dashurisë në komunitetin tonë si kish. Dhe dashuria nuk është thjesht një ndjenjë detyre. Pra unë duhet ta dua këtë person ose duhet ta du këtë gjë. Dashuria jon duhet të jetë tamam si dashuria e Krishtit, që ai na deshin neve. Por dashuria e Krishtit si është? Është si dashuria e Atit në cilën ndeshin birin. Edhe dashuria kërkon që të njohë, të kuptojë, të kujdeset, të gëzojë dhe shërbejë. Edhe nëse ju jeni sot antari kishës hiri këtu, mendoni, ktheni kokën diku ose mendoni për një person që ju nuk e njihni ai shumë. Nuk e njihni në fakt mbas as pak. Dhe është privilegji që ju keni, është privilegji që ne kemi, të njohim njëri tjetrin, të kujdesim për njëri tjetrin, të gëzohemi te njëri tjetri dhe të tregojmë dashurinë e Perëndisë ndaj njëri tjetrit, dashurinë që ne kemi marrë në Krishtin. Pra dashuria e Perëndisë, edhe një herë dashuria që ai ka gëzuar për jetë në një marrëdhënie të përjetshme, atë birë frymë shenjtë, nuk kishte nevojë që të krijonte, nuk kishte nevojë që të na krijonte neve. Megjithatë, në atë dashuri ai na ka krijuar. Pra, na ka krijuar neve faktikisht në mënyrë që ne ta njohim Perëndin, të njohim dashurinë e tij dhe të shpallim kandimin e tij. Si të krishterë, edhe një herë ne njohim në mënyrë të veçantë njohim dashurinë e Perëndisë përmes Ungjillit. Kjo është arsye pse ne ndajmë darkën e Zotit së bashku. Pra kjo dashuri e madhe edhe pa besueshme që Jezusi ka treguar për ne në kryq, është pikërisht dashuria që Ati, Biri dhe Fryma e Shenjtë kanë me njëri tjetrin, është dashuri e përjetshme. Kjo është arsye edhe një herë që në mënyrë të veçantë shikoni tek Gjoni kapitulli 17, vargjet 20 dhe 24, si Jezusi lutet për neve, lutet për gjithë besimtarët, lutet për ata që do të vdesë, për ata që do të ringjallet. Pra shikoni se si lutet ai për neve. Gjoni kapitulli 17, varg 20 dhe 24. Shikoni çfarë thotë. Tani, unë nuk lutem vetëm për ta, por edhe për ata që do të besojnë në mua, me anë të fjalës së tyre. Që të gjithë të jenë një, ashtu si ti, o Atë, në mua dhe unë në ty, që edhe ata të jenë një në ne. Që bota të besojë që ti më dërgove. Dhe unë u kam dhënë atyre lavdinë që ti më ke dhënë, që ata të jenë një, ashtu si ne jemi një. Unë në ta dhe ti në mua, që të jenë të përsosur në një, dhe që bota të njohë që ti më dërgove, dhe ti deshe ata ashtu si më deshe mua. O Atë, unë të dua, o Atë, unë dua që atje ku jam unë, të jenë me mua ata që më ke dhënë. Që ta shohin lavdinë time që ti më dhe, sepse ti më deshe para themelimit të botës. Pra, Jezusi thotë qartë, më deshe para themelimit të botës. Pra, ne njohim dhe përjetojmë dashurinë e Perëndisë, atë dashuri të përjetshme mes Atit të Birit dhe Frymës së Shenjtë përmes Ungjillit, përmes Jezusit. Dhe së treti, Perëndia vetëm krijoi gjithçka nga asgjëja. Në fakt, një varg tjetër që na kujton edhe këtë gjë është edhe Hebrejnë 11:3. Me anë të besimit ne kuptojmë se bota është ndërtuar me fjalën e Perëndisë, sa që ato që shihen nuk u bën prej gjërave që shihen. Pra Perëndia edhe një herë krijoi gjithçka nga asgjëja. Pastaj, kur shikojmë pjesën tjetër të Zanafillës, shikojmë se si Perëndia i sjell gjithçka nga gjendja që shikojmë në vargun 2, në gjendjen e përsosur që ai e sjell pastaj gjithë botën. Por, do flasim më shumë për këtë javën tjetër. Por qëllimi i vargut është një, është për çfarë na tregoj. Perëndia ka krijuar çdo gjë dhe në mënyrë absolute ka krijuar çdo gjë dhe ka krijuar nga asgjëja. Pra Perëndis nuk është se i dash
një material tjetër, ai e thirrë çdo gjë në ekzistencë. Fjala në fakt në hebraisht që përdoret këtu krijoj është një fjalë që në fakt përdoret në vargu 1 dhe pastaj përdoret në vargu 26 dhe 27 ku flet për krijimin e njeriu, dhe kjo fjalë është bara dhe fjala përdoret vetëm kur Perëndia krijon diçka të re krejt nga asgjëja. Kjo është një fjalë edhe një herë që nuk referohet fare as, domethënë përdoret për krijimin, pra nuk përdoret për askën tjetër dhe për asgjë gjë tjetër. Dhe kjo fjala krijoj i referohet vetëm Perëndisë, vetëm Perëndia mund të krijojë nga asgjëja. Perëndia mund të krijojë në këtë mënyrë. Kështu që ne krijojmë, por ne krijojmë duke punuar. Ne marrim diçka dhe e sjellim në një formë tjetër. Ne formojmë atë çfarë ka bërë Perëndia, e plotësojmë, e sjellim në një formë, por na duhet materiali fillestar, nuk mund të bëjmë asgjë. Pra ne përdorim gjithmonë atë çfarë na ka dhënë Perëndia. Dhe para se të kalojmë tek pika e fundit, Perëndia edhe një herë krijon nga asgjëja. Ai krijon gjithçka. Madje ai ka krijuar kohën, edhe në fillim thot ishte Perëndia. Dhe nuk kishte fillim para se të krijonte Perëndia fillimin. Nuk kishte kohë para atij. Pastaj ai bëri qiejt dhe tokën, që do thot nga hebraisht do thot që ai ka bërë gjithçka, domethënë është një mënyrë hebraike për të thënë që ai ka krijuar gjithçka. Tani çfarë do thot kjo e gjitha për ne? Ka shumë rrjedhime për ne. Çdo gjë i përket Perëndisë. Çdo gjë duhet i jap llogari Perëndisë. Çdo gjë merr qëllimin e vet nga Perëndia, pra qëllimin që çdo gjë ka, që çdo gjë e ka nga Perëndia. Dhe s'ka çdo gjë pa Perëndinë është asgjë. Vargu që pamë lexuam pak më herët, tek Psalmi 24 vargu 1 deri në 2 ne pamë se Zoti i përket toka dhe të gjithë gjërat që janë mbi të toka dhe banorët e saj, sepse ai ka themeluar mbi detet dhe ka vendosur mbi lumet. Po gjithashtu Psalmi 19 vargu 1 deri në 4 na tregon të njëjtën gjë. Pra Perëndia ka krijuar gjithçka dhe gjithçka ekziston për Perëndin. Tani pse vargu 2? Mendonim një sekond pse Zoti nuk e krijoi botën në një gjendje përfundimtare. Edhe debati që shpesh herë diskutohet është që a është dashur Perëndis 6 ditë, fjalë për fjalë, apo janë dashur Perëndis me mijëra vjet. Edhe ne besojmë që janë ato fjalë që do shikojmë herën tjetër, janë fjalë për fjalë ditë 24 orëshe. Pra nuk janë periudha pafund. Por megjithatë, pyetja që shtrohet është pse Perëndis ju deshin 6 ditë? Edhe pra nuk është çështja që deshin mijëra vjet, me çështje që Perëndia mund ta kishte bërë universin edhe brenda një sekundi. Të universin në atë gjendje që ishte. Pra pse Perëndis ju desh që ai Perëndis që është i plotfuqishëm, Perëndis që nuk varet nga koha, nuk varet nga rretha, nuk varet nga asgjë. Ati Perëndia në fakt që Bibla thotë që 1000 vjet janë një ditë dhe një ditë është 1000 vjet. Pra pse Perëndis ju deshin 6 ditë ta sjell kaosin në rregull, të sjell në atë gjendje në të cilën ndodhet. Ai e krijoi në fakt universin pa trajt dhe pa formë dhe t'i jepte atë trajt me formë për një arsye të caktuar. Jo sepse nuk mund ta krijonte më shpejt. Nuk është çështja edhe një herë e kohës. Por ai merr kohë për ta krijuar. Ai ka një qëllim për një univers që e sjell në formë të përfunduar mbas 6 ditësh. Pse? Kjo na sjell neve tek pika e fundit. Perëndia vetëm krijoi për të shfaqur bukurinë dhe plotësinë e tij. Perëndia është i pafundum dhe prandaj nuk ka nevojë për kohë, nuk ka nevojë për hapësirë. Nuk varet nga asgjë për ta sjellë gjërat në atë gjendje që ai do të sjellte përsosur. Por ai dëshiron që ne të kuptojmë që bukuria e universit nuk vjen prej vetes së tij, por është një dhuratë, domethënë çfarë është universi, është çfarë ka bërë Perëndia universin. Plotësia e universit pra edhe një herë nuk vjen nga vetja e tij, por është një dhuratë prej Perëndisë. Universi shfaq bukurinë dhe plotësinë që i ka dhënë Perëndia, nuk është nga vetja e tij. Ashtu si një foshnjë për shembull që brenda disa javëve fillon e merr trajt dhe mbasaj në fund fare, kjo foshnjë duket tamam një qenë njerëzore. Edhe mbasi lind, prap nuk ka të kuptuar dhe prap duhet të rritet dhe të kuptojë derisa ne vijmë në një fazë pikurie. Dhe prap përsëri çështja është pse Perëndia neve në si qenie njerëzore nuk na krijoi në mënyrë të përsosur të jemi menjëherë të rritur. Pse na bën foshnjë dhe duhet kalojmë në gjithë këtë fazën e rritjes.
Sepse ndërsa arritemi, ne fillojmë shfaqim diçka nga bukuria dhe nga plotësia e Perëndisë, dhe kjo na e bën neve të qartë që ne nuk jemi nga vetja jonë. As të bukur, as të mirë, asgjë, por është diçka që na ka dhënë Perëndia si një dhuratë. Ne bëhemi të bukur nga Perëndia dhe nuk e kemi nga vetja jonë. Ai vetë është gjithmonë i tillë, i pandryshueshëm dhe i përjetshëm. Kështu që mendoni pak për universin. Universi është i mbushur me 10 miliard yje në galaktikën tonë, me 100 miliard galaktika në universin e njohur, dhe disa prej tyre janë 10 herë më të mëdha se galaktika jonë. Pastaj merrni edhe botën e vogël mikro, botën e kompleksitetin e atomit, strukturën e ADN-s, njerëzore apo të bimëve dhe të kafshëve. Asnjë prej tyre nuk është në atë gjendje në momentin fillestar. Pra në momentin fillestar kur Perëndia krijoi gjithçka ishte pa kaos, ishte rrëmuj totale, por ai jep trajt, ai jep formë, ai e sjell në rregull për të shfaqur bukurinë e tij të madhe, fuqinë e tij të paimagjinoshme, plotësinë e tij të paibesueshme. Pra çfarë na mëson çështja e origjinës? Edhe një herë, ne mësojmë se kush jemi, duke ditur se nga vim nga çfarë jemi, krijuar nga Perëndia. Dhe të gjitha këto i mësojmë neve në 2 vargjet e para të Biblës. Ne jemi bërë për Perëndimin. A është kjo çfarë ne jetojmë? A është kjo për cilën ne jetojmë? Apo jetojmë neve që të njohim Perëndin sa më mirë, të besojmë atij dhe të shërbejmë atij? Cili është qëllimi për cilën ne jetojmë? A jetojmë për atë qëllim për cilën ne jemi krijuar? Dhe për ta mbyllur me disa zbatime, Zanafilla 1 deri në 2 na tregon që Perëndia jo vetëm është origjina e gjitha gjërave, por ai është qendra e të gjitha gjërave. Ne nuk jemi qendra e universit. Nëse Perëndia ekziston para të gjitha gjërave, ai meriton që gjithë lavdia të përkas Perëndisë dhe jo neve. Nëse Perëndia është krijuesi të gjitha gjërave, ai ka të drejtën të përcaktojë se çfarë është e mirë, çfarë është e drejtë, çfarë është e keqe dhe çfarë nuk është gjithë më radhë. Nëse Perëndia është burimi i parë dhe vetëm i jetës, atëherë i gjithë kuptimi, i gjithë qëllimi, i gjithë shkaja vjen nga Perëndia dhe jo ne. Ne nuk japim kuptim dhe qëllim asnjë gjëje. Perëndia është para të gjitha gjërave. Nëse Perëndia ishte, atëherë ai është ai që përcakton të gjitha gjërat. Kjo do thotë që universi dhe çdo gjë që është në botë merr kuptim dhe merr qëllim vetëm prej tij. Por le ta mbyll me 3 gënjeshtra të rrezikshme që në fakt nxorra nga një autor i njohur, po që na ndihmon në fakt të kuptojmë 3 gënjeshtra të rrezikshme. Në fakt doktrina e krijimit ekspozon pastaj na thret se cilin prej nesh të largohemi nga 3 gënjeshtra të mëdha që ne gjithë bjem pre, në formë joshse, në formë mashtruese. Në një farë mënyrë, këto gënjeshtra na kanë zënë neve në grack, edhe dashje pa dashje ne mendojmë dhe operojmë në këtë mënyrë. Edhe me lejoni përmend shkurt para se të mbyllim. E para, gënjeshtra e autonomisë. Autonomia na mashtron neve duke na bërë të mendojmë që ne jemi krijesa të pavarura, me të drejtën të bëjmë çfarë të duam ne në jetën tonë. Dhe jeta jona përket neve dhe mund të bëjmë çfarë të duam me të. E gjithë debati i abortit, cili është? Trupi është i imi, trupi është i gruas, dhe gruaja mund të bëjë çfarë të dojë me trupin e saj. Është një gënjeshtër e madhe që bota përpiqet të mbjellë në botë, por të mbjellë edhe mendjet e besimtarëve. Ne nuk jemi autonom. Bibla thotë në fillim Perëndia, dhe ai është i pari, ai është qendra, dhe ne asnjëherë nuk i përkasim vetes tonë. Ju dhe unë nuk mund të mendojmë, nuk mund të dëshirojmë, nuk mund të veprojmë, nuk mund të bëjmë asgjë sikur ne i përkasim vetes tonë dhe nuk ka rëndësi sepse na përket neve se si jetojmë dhe çfarë bëjmë. Ne nuk mund ta bëjmë këtë. Ai i jep thelbin gjërave. Pra, edhe një herë ne nuk jemi autonom. Nëse ju besoni se ju jeni autonom, ju nuk jeni autonom. Ju mund jetoni dhe mund besoni që jeni autonom, mund bëni çfarë do doni ju, por e vërteta është që nuk është e vërtetë. Së zyti, gënjeshtra e relativitetit. Çdo më thënë kjo. Relativiteti do thotë që në katalogun e njerëzve, ideve të njerëzve, ideve që nxjerrin vazhdimisht njerëz, çdo gjë është relative dhe asgjë nuk është absolute. Por në fakt Zanafilla 1:1 është, na thotë edhe krejtësisht të kundërt. Nëse Perëndia ishte në fillim dhe çdo gjë i përket atij, atëherë
ka diçka që është absolute dhe absolute që është e vërtet dhe që përcaktohet prej tij dhe që ai jep kuptim, qëllim çdo gjëje. Kështu që si rrëdhim doktrina e krijimit i ndan gjërat tepër qartë. Ka të vërteta, ka një njështra dhe asgjë nuk është relative siç ne mendojmë si njerëz. Dhe fundit gënjeshtra e tretë që ne bijmë është gënjeshtra e vetë-mjaftueshmërisë. Vetë-mjaftueshmëria na mashtron neve duke menduar që ne kemi çdo gjë që na duhet brenda vetes tonë. Për të përmbushur pikërisht atë autonomi që ne mendojmë që e kemi, në mënyrë që ne të bëjmë atë gjë pikërisht që ne duam të bëjmë në jetë. Pra që ne mendojmë që çdo gjë është relative dhe unë do plotësoj çdo lloj gjëje që më duket mua e arsyeshme. Në fakt nuk është e vërtetë. Vetë-mjaftueshmëria hedh poshtë si Perëndin edhe nevojën që ne kemi për njëri tjetrin. Por Zanafilla një na jep neve një pamje krejt tjetër. Nëse Perëndia është burimi i jetës dhe ne jemi rezultati i krijimit të tij, prej Perëndis që është ai që na jep jetë. Ai na ka dhënë jetën, ai na ka dhënë për një qëllim të caktuar, ne varemi prej tij. Jemi tërësisht të varur prej tij. Për jetën tonë, për identitetin tonë, kuptimin tonë, qëllimin tonë, çdo gjë është e varur prej tij dhe vetëm prej tij përcaktohen. Kur shikon edhe një herë, ose kur shikojmë doktrinën e krijimit, në 3 kapitujt e parë ne gjejmë që Adami dhe Eva si jetuan. Jetuan në bashkësi të përkryer me Perëndin. Pra kishin një marrëdhënie harmoni. Dhe bota ishte e përsosur. Gënjeshtra e madhe që ne duam të besojmë është që ne mund të jetojmë pa Perëndin ose jemi të vetë-mjaftueshëm. Por s'është e vërtetë. Adami dhe Eva që ishin pa mëkat, në një botë të përsosur, ishin në një marrëdhënie të përsosur me Perëndin dhe ky ishte gëzimi i tyre. Dhe çdo thotë kjo konkretisht për ne. Le të reflektojmë çdo ditë në mënyrën se si ne mund të mashtrohemi nga autonomia, nga relativiteti apo vetë-mjaftueshmëria. Për shembull, më lejon të bëj disa pyetje në lidhje me autonominë. Si përgjigjet zemra jonë kur ju kërkohet ju nështroheni autoritetit e dikujt tjetër? Për çfarë thoni në zemrën tuaj kur ju kërkohet të bëhet diçka në dikush tjetër? Ne i nështrojmë Zotit ku i nështrojmë autoriteteve që ai na ka dhënë neve. Tjetër, në çfarë mënyresh kemi harruar për praninë dhe planin e Perëndisë këtë javë duke ekzistuar sikur ne jemi autonom? Për shembull, një besimtar harron që është pjesë e një kishe. Ne jemi më shumë trup se sa individ. Pra, ne jemi trupi i Krishtit dhe kudo që jemi bashkë. Pra nuk jemi autonom dhe qenje pavarur. Pastaj relativiteti. Si përgjigjet zemra jonë kur dikush ju kritikon ose debaton me veprimet ose pikpamjet tona? Në çfarë mënyre kemi bërë kompromis ose minimizuar të vërtetën e fjalës së Zotit këtë javë duke jetuar në një formë relativizmi? S'ka gjë, unë do me bëjmë gjithë ose kështu bëhen këto gjëra. Pra, si kemi jetuar këtë javë? Pastaj vetë-mjaftueshmëria. Si përgjigjet zemra jonë kur nuk arrini diçka me veten tuaj ose dikush tjetër propozon një alternativë më të suksesshme se sa alternativa juaj? Çfarë ndodh në zemrën tuaj? Pra reflektojmë si ekzistenca jone e përditshme varet tek Perëndia dhe varemi prej tij. Pra si mund të jetë në fakt forca ose në fakt si mund të jetë forcë pranimi i dobësisë. Një nga problemet që ne kemi si shqiptarë e kemi shumë të vështirë pranojmë dobësinë. E kemi shumë të vështirë pranojmë që jemi dobët. Pra, mos kemi frikë të shqyrtojmë veten tonë në dritën e doktrinës së krijimit. Perëndia është i gjithi për veten e tij, por edhe një herë, ai nuk është vetëm krijuesi i çdo gjëje që ekziston, por Perëndia është një Perëndi i hirshëm dhe i mëshirshëm që në birin e tij ai ka treguar mëshirën e tij të madhe, hirën e tij të madhe për të na shpëtuar dhe për ta kthyer neve te vetja e tij. Ai vdiq për të na falur neve, kur ne ndjekim autonominë tonë, ne ndjekim relativitetin tonë, ndjekim vetë-mjaftueshmërinë tonë dhe ai u ringjall për të na çliruar neve nga skllavëria në fakt e vetes tonë. Problemi ynë më i madh është vetja jonë. Pra, dëgjoni edhe një herë sa e mërbushme është çfarë ka bërë Perëndia, çfarë po bën ai dhe çfarë do të bëjë. Le të shkojmë për Perëndinë.
Pa dhe dashuruar, falenderojmë për fjalën tënde. Falenderojmë që fjala jote është e qartë. Perëndi, ti je para çdo gjëje. Ti je i vetmi që je i përjetshëm, i pafundëm. Perëndi, plot fuqishëm. Perëndi, i shenjtë, i drejtë, i mëshirshëm, i hirshëm. Çdo gjë vjen prej teje, në anë teje, dhe çdo gjë është për te. Perëndi, na ndihmon edhe që të kuptojmë që je fillimi, je alfa dhe omega, je qendra. Dhe nuk është se ekziston ti për ne, por ne ekzistojmë të cilën ti jemi tonë. Ndihmos të jetojmë si populli yt. Të reflektojmë dashurinë tënde të përjetshme, reflektojmë dashurinë në cilën ti na deshe në birin tënd. Ndihmos që ne jetojmë një marrëdhënie të afërt, jo vetëm me ty, por edhe me njëri tjetrin. Ndihmos të jemi populli yt. Ndihmos që në çdo gjë të shfaqim kush ti je, çfarë ti ke bërë. Lutem për gjithçka në emrin